Ti mundesh mendoj nëse njerëz kur dëshë ka thonë, ti mundesh vesh nëse prajmi e qëtë, është e kështë ka thonë. Po, dhe po, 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 dhe që mbone më një keshë dhe dhe përshka që kalzovë arsye, se të bënë më një keshë, normal, të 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 përretu dhe vetë. E diri. Edhe, të bënë më një keshë. Që rëthoj një fjallë e urtë, më komë nënësi që e folët e masë shpinë, më nësi kur të kthejën e ftyrën, më folë që ajo. Fa. Nësi që ajo folët e tërmadë, të më thonë, kur të kthejën e ftyrën me këshyrë, thumë, që a folët e masë shpinë, së në kontrolanë. Së ta që s'pe thonë, po. Së në kontrolanë. Jëmë të pa që i pak e stresumë, sot, po më në më qësu. Po më është. Jëmë edhe pak që të ashtë të veqë. Mësë të kalla. Edhe koha pak e rronë, si në më shumë. Po, o, koha. Të lidhët, më më lidhët me kohë, me e ke po që është lidhën, kalla e më rapë shtatë. O, Allah, ndorë tonë. Veqë. Shkon me të 85 dhe të shka i gëzume, aso për bërë. Sa dit jenë kontratë se të kompa? 100 dit. 100 dit jenë. Jenë 100 dit. Kontratë po. Edhe 3 mui. Po, men. Vesh fili ju është. Kërë të sërfashë. Vesh fili. Halon, asë një anë tjetë. 100 dit i bjenë 3 mui e 2 avë. 100 dit i bjenë 3 mui edhe dit. 3 mui edhe dit. Po. Ku. Të në thonë. Do më thonë e këna nëshuat kontratë për më shku dhejrë në finale, edhe me lujtë mirë. Këtu normal që këtë këna me ka bu, po jonë qësi mënyrat këshë me lujtë keqë. Se cede ta shqyshe shë vete me lujtë sa ma mira, a këta në me menoj që ajë që lunë mas mirë të fitalë. Ajë që lunë, se ta shpetojnë a lojë, ajë që është me mirë, faktikisht me karakter, me sile, me tanë, ataj këta. Që që bënë publikun më një. Ajo, menaj edhe në 100%. Shështë? Po... Dhe është për i vetës, njërës du të me dollë. Fiks. Pa marësisht atë publiko... Edhe dikush që thetë, edhe që ta është, edhe dikush që thetë. Ti mëse merë atë lajmë, atë mesajtë të keqë, mu që me thonë ti. Lejle të thetaja. A u këtën? Pse për kapër... Kur një fjallë të mirë se marë me shkepë që të tha, sa mirë tha për të ja ke vrejtë? Po vesh të keqen, vesh lafin e keqen zgatën, nga ngrejhen, 7 veta kapën për shëti lafi, e ngrejhen edhe tani se cilë me qatë të hen, me cilë muka pak, tak, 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 tak. Po të kur një laf mirë, bëdë me thonë një laf mirë se botë madhe që ashtë, një fjallë mirë, ose ta bani mirë, po për një lafi të keqen, po të frimzohen me ketë, me të keqen. Knaqen, a, po, a, kuku, që është të koka, nësja, shkele, bam, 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 thuja. E të mërë. Trash. Këtë që të pikë. Asha zotë. E të mërë. Pikë, së të është me bërë. Në pa Big Brother më herë dhe që me ju.